e dëgjuam pak më parë, zëdhënësin e regjimit, Ramadoshi, tek sa lante duart me kapitullimin e rendit dhe të sigurisë në vënd. Fjalë dhe vetën fjalë, nga ta të cilët kanë rëmbyer të gjitha pushtetet dhe nuk mbajnë përgjegjësi për asgjë. Për zëdhënësin e regjimit të Ministrinë e Brendshme, fajnë e kanë shqiptarët, fajnë e kanë viktimat, fajnë e kanë familjet shqiptare që jetojnë në ankthin e breshërisë radhës apo përgjakjes radhës. Po kurse si, ata të cilët të vetme strategji kanë hëngshin kokat e njëri tjetrit. Fatkesisht, përveç gjyqëzimit para krimit, ata nuk kanë çfarë t'i ofrojnë shqiptarëve. E kjo, sepse modeli që kanë ndërtuar ndër vite, është ai i kriminalizimit të institucioneve dhe të politikës për të marrë dhe për të mbajtur pushtetin me çdo çmim, me krimin dhe për krimin. Faturën e këtij bashkëpunimi të pështirë midis politikës dhe krimit, po e paguajnë familjet shqiptare, sepse një pushtet i marrë me krimin nuk vret vetëm demokracinë, por vret të pafajshëm në çdo cep të Shqipërisë. Pa u goditur ky model, pa u zhbër alianca midis regjimit Ramadoshi dhe krimit të organizuar, pasiguria do të mbretërojë në çdo shtëpi, në çdo rrugë, në çdo lagje dhe në çdo qytet Shqipërisë. Partia Demokratike, bashkë me shumicën e shqiptarëve që në 25 prill votuan për largimin e këtij regjimi dhe fundin e modelit të politikës lidhur me krimin, do të vazhdoj luftën për ndarjen e politikës nga krimi, për kthimin e legjitimitetit në vend, si të vetme rrugë, për të garantuar rend dhe siguri për familjet shqiptare në këtë vend.